Një i vdekur dhe një i plagosur është bilanci i dy aksidenteve të ndodhura në harkun e Pakorëve mbrëmjen e Sejntes në aksin Shkodër-Koplik. Aksidenti i parë ka ndodhur rreth orës 20 në vendin e quajtur Grizh, ndërsa ka humbur jetën një këmbësor i cili po lëviste në anë të autostradës. Kadri Kazma, 55 vjeç, nga fshati Grizh, është përplasur nga automjeti me targ TR-0399U me drejtuesin shtetasin Enver Zeka, 51 vjeç. Përplasja ka qenë fatale për 55 vjeçarin, i cili ka ndëruar jetë pasi është transportuar në spitalin e Shkodrës. Ndërkohë, pak minuta pas kësaj ngjarje, një tjetër aksident ka ndodhur po në aksin Shkodër-Koplik, rreth orës 21:45, në vendin e quajtur Fshati Demiraj, ku janë përplasur dy automjete, ndërsa në aksident është përfshirë dhe vëllai i viktimës së aksidentit të parë, i cili po udhëtonte si pasagjer drejt spitalit të Shkodrës. Çdo gjë ka ndodhur kur automjeti tip Toyota që drejtohej nga 51 vjeçari IN me targa TR-8200P është përplasur me automjetin Mitsubishi me targ AA-919YF me drejtues shtetasin AG-40 vjeç. Si pasojë kësaj përplasje është dëmtuar shtetasi R Kazma, 58 vjeç, vëllai i viktimës së aksidentit të parë, i cili udhëtonte si pasagjer në mjetin Toyota dhe ndodhet në Spitalin Rajonal Shkodër jashtë rrezikut për jetën.